Vjedhulla e artë. Një herë një kohë, kur bota ishte ende e re, njerëzit mblidhin ushqim duke e gjuajtur, duke e peshkuar, ose duke mbledhur fruta nga pemët dhe shkurret. Ata asnjëherë nuk rrisnin bimët e tyre, sepse toka ishte shumë e fortë për të punuar, dhe gjithmonë besonin se ajo që u jepte toka ishte e mjaftueshme. Vetëm se duke bërë kështu, kur vinte dimri, njerëzit vuanin nga uria. Zanat e tokës, kur e pan këtë gjë, u erdhi keq për ta, dhe kështu vendosën të bëjnë një takim. Ne duhet të bëjmë diçka për njerëzit e shkret, ose ndryshe ata do të vuajnë përsëri në çdo dimër. Pse nuk mundohen të rrisin vetë frutat? Ka që vështirë është? Ti po ankohash, po unë që rrita tre pe mangoje sepse një fëmijë donte thjesht të hante kaq shumë? O, sikur të gjejmë një mënyrë që t'i rrisin vetë bimët ata. Ide shumë e mirë, të lumt. Ne do t'a gjejmë një mënyrë për t'a bërë këtë gjë. Një ditë ishte ditëlindja e njërës prej zanave, Lulediellit. Ajo sapo kishte mbushur 16 vjeç dhe të gjithë zanat në tokë do të festonin. Unë do t'i jap asaj këtë fustan të bukur blu. E kam bërë vetë me duart e mia dhe sigurisht që do i rri mirë. Unë kam për t'i dhuruar një kuror me lulet më të bukura që ekzistojnë, që sa herë të shihet në pasqyrë, ajo të më kujtoj vetëm mua. Ti e do shumë veten. Më thuaj ti, Robin, çfarë dhurate do t'i japësh? Robin ishte zana e të gjithë zogjve dhe kafshëve të mbretërisë. Ajo pa dhuratat e të tjerëve dhe u ndje pak se trishtuar. Po, unë nuk kam menduar ende asgjë, por do t'i gjej diçka po kaq të bukur. Atë mbrëmje, ajo u ul me shoqen e saj Elin që ishte një elfe, dhe nisi t'i tregonte asaj gjithë shka për dhuratat e bukure që zanat e tjera kishin bler. Mirë, çfarë do t'i japësh ti asaj? Unë dua t'i jap asaj diçka që ta mbroj atë dhe t'i rri gjithmonë pranë. Oh! Pa pritur, Robin i ngriti dorën dhe krijoi një vjedhull e cila ishte magjike. Oh, kjo është vjedhull! Prit, ta bëjmë më të bukur. Më pas, Eli përdori të gjitha fuqitë e saj dhe i dha vjedhullës ngjyrën e artë. Vjedhulla shkëlqente dhe magjia e Elit e kishte bërë edhe më të fortë. Robin shkoi në fest dhe e paraqiti vjedhullën e artë para Lulediellit. Të gjithë u befasuan kur e pan atë krijesë aq të bukur. Wow, kur më parë nuk isha parë një vjedhull kaq të bukur si kjo? Sepse kjo është shumë e veçantë. Është për Lulediellin. Do të jetë kafsha e saj dhe do të rritet bashkë me të. Lulediëlli e quajti vjedhullën Gulin, që do të thotë e artë. Gulini ishte shumë e fortë dhe e shpejtë. Ajo vraponte me kilometra pa u lodhur fare dhe kërmonte thellë në tokë me putrat e saj të vogla. Përshëndetje, Lulediëlli! Me që posho, poshion ditën, e? Përshëndetje, zotëri. Sot ishte ngrot dhe dola të rria në diel. Keni ndonjë problem plakimënçur? Më dukeni i shqetësuar. O, jo, asgjë! Thjesht njerëzit! Njerëzit? Vërtet? Më thuaj, mund t'ju ndihmoj. Mirë pra, po munde më ndihmo. Dhe kështu ai i tregoi asaj gjithçka. Dhe më pas, Lulediëlli u mendua pak. Po sikur t'u dërgojmë Gulinin që të mësoj njerëzit, ai do t'a gërmoj dhe do t'a punoj tokën e fort. Do e bëjmë më të lehtë që njerëzit të rrisin bimët. Gulinin? Po, kjo qën ka një ide shumë e mirë. Por, e dashur, nuk do të të marrë fare malli? Do të më marrë, por ai do t'ikë vetëm ditën. Çdo mbrëmja i do të kthehet përsëri tek unë, kështu Gulin? Mirë pra atëherë, që nesër do ta çojmë tek njerëzit. Dhe kështu, të nesërmen, Gulini shkoi me gëzim dhe kureshtje që të takonte njerëzit.
Të gjithë e shikonin, sepse nuk ishin parë kurrë më parë një kafsh kaq të bukur. Çfarë të jetë vallë kjo krijesë? Unë nuk e di, por qenka shumë e bukur. Gulini shëtiste i lumtur, por pa pritur filloi të gërmonte në tokë. O, çfarë po bën ajo kafsh budallaqe? Mos ka luaj turmanç? Nuk e di, por me zi po presë të shohë se çfarë do të bëj. Gulini gërmonte me shpejtësi dhe me forcë. Dheu fluturonte në ajër dhe një pjesë e këtij dheu shkoi edhe tek njerëzit. Shpejt, vjedhulla e fortë kishte gërmuar një pjesë të madhe toke. Dhe kur erdhi mbrëmja, ai pa përreth dhe u largua. Çfarë? Na e la tokën kështu dhe iku? Kjo po që ishte gjë e mërzitshme dhe për më tepër na bëri ne të gjithëve pis. E pash edhe unë. Kur nata ra, njerëzit shkuan nëpër shtëpi. Të nesërmen, kur ata dolën përsëri nga shtëpit, pan gulinin që shëtiste nëpër tokën e butë të gërmuar. Rreth ti kishte shumë zogj të vegjël. Shiko, u kthye dhe po luan me zogjt. E çfarë do të bëj tani? Dhe çfarë kanë me vete zogjt? Shiko, ata i hodhën në tokë. Sa qishërake. Tani kjo kafë qishërake po i mbuloka edhe me dhe. Gulini u kishte thënë zogjve të mblidhin fara. Dhe tani ai po i mbillte ato në tokën e punuar. Një nga zogjt hodhi një farë pranë gruas. Është një farë, mund ta pjekim dhe ta ham. Këta zogjë budallënj po na prishin ushqimin. Shiko, ne nuk mund të bëjmë dot asgjë. Le t'i lëm zogjtë të bëjnë çfarë të duan. Pastaj ne kemi mjaft fara për të ngrënë apo jo. Pas pak filloi shiu. Zogjt ikën dhe bashkë me ta iku edhe gulini. Njerëzit shkuan në për shtëpitë e tyre. Pas disa ditësh, dy gra po ktheheshin në shtëpi pasi kishin mbledhur disa fruta. Sa e urrej shiun. Sidomos pasi ajo kafsh budallaqe na gërmoi tokën, sepse ajo u kthye në baltë, ngjit edhe rëshqet. Nuk e kuptoj pse e bëri. Pa shiko atje. Një pemë e vogël pjeshke. Ha? Ke të drejt. Është pikërisht vendi ku zogjt hodhen farat më përpara. Po fillon përsëri shiu. Më mirë ikim. Ato vrapuan për në shtëpitë e tyre dhe e lan bimën e vogël që të rritej. Pas disa kohësh, vendi u mbush plot me pemë pjeshke, me fruta të pjekura dhe të ëmbla. Wow! Vjedhulla e bëri këtë? Ashtu duket. Pra nga këto fara të vogla rriten pemët? Duket kaq interesante. Hej, a ta provojmë? Njerëzit ishin kaq të mrekulluar, sa që filluan të mbillnin më shumë pemë në tokën e punuar. Sigurisht, disa nga farat donin më shumë kohë që të çelnin, dhe disa nuk çelnin fare. Por njerëzit kishin durim dhe shpejt e mësuan çfarë të bënin. Kemi më shumë fruta. Kemi më shumë perime. Sa mirë tani dim të rrisi më shumë pemë. Falë zotit, ajo kafshë punon tokën, sepse unë s'dua ta bëj. Po, por mua nuk më pëlqen të mendoj se ajo vjedhulla është më e zonja se ne. Pse ne nuk dim ta gërmojmë tokën? Por jo me duar tona, jo. Ndoshta mund ta provoj me gur, ose me një shkop të mprejt, ose me... Po, një kafsh nuk mund ta bëj këtë punë më mirë se ne. Po, pikërisht. Vjedhulla është e fortë, por ajo nuk gatuan dhe pastron si ne. Ne jemi të zgjuar. Nëse ajo gërmon, edhe ne mund të gërmojmë. Dhe kështu njerëzit filluan të punonin tokën. Puna ishte pak sa e vështirë dhe prandaj ata filluan të ndërtojnë vegla me të cilat të gërmonin tokën. Kjo që nga shumë e fort! Kurrizim! Mos ndalo! E mban mend, nëse ajo e bën, e bëjmë edhe ne.
Por, kur filluan të punojnë tokën, njerëzit u bën më të fortë dhe puna u dukej më e lehtë. Shpejt, vjedulla dhe njerëzit filluan të punonin bashkë. Hej, gërmues! Ma je pa kazmën! Faleminderit! Një farë këtu, një farë këtu. Më befasove, gërmues i vogël. Gërmues? Çfarë është gërmues? A nuk gërmon të ai? Kështu që ne quajmë gërmues. Por kur njerëzit nisën të punojnë tokën dhe të rrisnin më shumë bim, Gulini filloi të vinte pak më rrall. Derisa më vonë, ai nuk erdhi më. Kaluan vite dhe njerëzit u plakën. Ata filluan të harronin vjedullën. Oh, mami, kjo punë shumë e rënd. Unë dua të shkoj të luaj. Edhe për ne ishte e fort, por ishte një kafshë e çuditshme dhe e bukur që na mësoi. Oh, po, e kisha harruar fare. Si quhej ai? Gërmu? Gërmues. E sakt, gërmues ishte një kafshë e bukur që na mësoi të punojmë tokën dhe të rrisim bimët. Një kafsh ju mësoj ju se si të mbillni një bim? Kjo po më duket shumë e çuditshme, apo jo? Dhe ku ndodhet ajo kafsha tani? Nuk e di. Di vetëm që ju zhduk. Aha, nuk e besoj fare. E po, edhe unë kur e mendoj tani më duket se ajo ishte pak magjike. Ti po të duash mos e beso. Një kafsh që na mësoi ne se si të mbjellim bim, kjo është për të qeshur. Unë këtë histori dua tregoj shokëve të mi. Dhe kështu, Gulini u kthye në një histori që tregoi në të gjithë botën. Dhe fëmijët këtë histori e pëlqenin shumë.